Juli, Ha, ka ardha i momenti që ti ke shumë qef. po. Dhe më thënë ti je aktor. Do bëj këtë pra? Një shkallë më lartë. Do bëj këtë, çka ka kjo? Narrator. Narrator, Po, pra. yes. Por ne kemi zgjedhë një histori filmi, një film shumë i njohur për gjithë publikun. Po. Shlullkuqe mbi mure. Kësul kuqit mi mure? Po. Dhe kemi surprizë vogël për ty. Po. Narratori nuk do t'jesh më ti, por është një tjetër. Visian Ukcenaj, narratori i filmit. Ky është film tjetër, plak. Jo. Habibi, në më vëtire. E kam unë. Visian është thjesht entuziast për pozicionin e ri. Po mi më burë. Urdhar, më folë, Shiko. Julian. Ma hoqit njerë. Kjo bëhet dyta herë, me tretën herë do i ki veç. Jo, mos u mërzit sepse nuk Ku lëm ti pa kështi, rol. po ne të duam, ne të kemi Ke një rol shpirt. në film. Po, qatë. Ne të kemi dritë. Atje, ki parasysh. Faleminderit profesor. Po profesor, më trego diçka se duhet të di. Narratori i ri i jep narratorit vjetër 1 milion lekë. Oh, sa bukur po. I ri të vjetrit. Ah, po unë jam shumë i vjetër ju. Ika burik. Narrator nga Puka. Po unë qatë bëja, po ti ki unë të shumë. Dil se ke detyra mër djalë. Të nderuar zonja dhe zotrinj, mirë se dil jashtë. Të nderuar zonja dhe zotrinj, mirë se rrini. Si që keni vënë re, ne tashmë sjellim legjenda të ndryshme të historisë së Shqipërisë dhe kësaj radhe do sjellim një legjendë të veçantë. Ajo legjend ka të bëj mbi lulkuqet mbi mure, por ne i kemi lul vjollcat mbi mure. Dhe pa humbur kohë do të filloj me historinë e dhimbshme të hetimores. Ata të rinj, syrën, buzërën, fytyrën, nxënësit e hetimores janë përdorur nga pushteti për të fshirë parullat gjatë natës. Ata janë pa gjumë, pa buk, pa ujë, pa Facebook, pa Instagram, pa një Snapchat për të nxjerrë surratin e shëmtuar. Ata janë të lodhur, të vrarë, ata janë të pangrënë, të syrgjynosur, të trishtuar, kokra e lotit u varet mbi sy. Ata vuajnë për ditë, uzurpimin e qeverisë së poshtër. Fashiste! Por ata kanë shpresë, mbajnë shpresë tek njerëz si ky që sapo erdhi si një fishkëllim. Mbajnë shpresë tek këta njerëz. Ata mbajnë shpresë se një ditë do bëhet më mirë. Një ditë do shkëlqej. Dhe pas gjithë këtyre nxënësve nga jetimorja, vjen dhe një nxënëse e veçantë nga Kosova, Madame Fjolla Morina. Futet me pompozitetin e saj të vuajtjes. Fjolla Morina ishte më e vuajtura nga gjithë, si që shikoni ishte pa rroba fare, sepse ja kishin ngrisur fashistët e poshtër, mizeret e poshtër. Fjolla vuante më shumë nga gjithë dhe ata e respektonin, e linin të ulej, ajo ul. Por diçka i mundonte në këta nxënës më shumë se buka që u kish mbushur me boshllëk stomakun e tyre. Pastaj vjen ai, i plot fuqishmi, ai që i mposhte, ai që i mbyste, ai që i linte pa grën, pa pirë, pa ujë, pa gjumë. Vjen profesori i egër, Albano Bogdanović. Pa mëshirë në zënësit, pa fuksat e vegjël. Vetëm gocën nga Kosova e godet ëmbël. Më ëmbël, akoma dhe më ëmbël. Vazhdon të godis. Më përqeka këmë zënësjare. Po qa keni? Jena pa hongër, bur. Ha? Jemi pa ngrënë, profesor. Pse më ngërtë moda presorin? Kush ju ka lënë pa hongër juve? Jo, thjesht për në hashëzimi me djetë. Ha? Që thash kush ka lënë pa hongër, unë ju lej 800 lek në ditë, hani. Ju det 800 lek për 10 veta, plotësh, na 80 lek për kokë. Ha më?
Kosova. Ka ardhur Kosova bukur. Shive si jo Kosova aty. Me himne me flamur. Jo ti kështu dras pa pavarësi. Profesori, pa humbur asnjë sekond i rreshton nxënësit e tij. Mu qoni qik në kom shpejt mu rjeshtoni. Shpejt! Shpejt jo e. Ata me zor ngrihen se janë pa ngrënë. Stop! O profesor, mos tu stop sa çove mos mblej Një këtu. sekond. Se pas kemi 2 me himne dhe me flamur. Përshëndetje. Kaloni pak teju me këtë kosovaren tjetër janë nga fundi. Aty në fund të unë. Profesori gjen një vend dhe madamës në Kosovë. Edhe ti, Morina, aty në fund. Hajde. Ju tjerët ngroni. Hajde qeri, profesor. Hajde. Këtu. Mos i prej këto i komun. Ze këto që zbojnë. O, profesor. Ze këto që zbojnë. Ngrën. Profesori, një komunist i thekur mban 2 më të mirat për vete. Si që tha presori. Po, mas marrë mësimin si që jemi, tikim të ham nej 3 leqe mas mësimin në presorin. Ka presori 3 leqe në shpje, kam fut në krevat. Profesor. Urdhro. Do vizhe ti, nuk ka 4 leqe. Nuk ka 4 leqe, deda. 3 leqe poshtë ka. 3 leqe, 2 leqe, 1 leqe. Nese. Nuk po bëj gjë. Tashi. Jeni përgatit? Jo. Ti e përgatit? Jo. Fal, kush nuk është përgatit më shumë? Ti apo ti? Kush nuk është përgatit më shumë? Unë. Ti nuk e përgatit më shumë? Pse e le këtë mos të përgatitet më shumë se ty? Ti dhe ti, hajdeni këtu. Profesori i merr 2 më pak të përgatiturit. Bëni pak më kështu. Dhe i rreshton përballë ti, duke uzurpuar gjithashtu dhe në mëmën Kosovë. Po. Erdhi babi shpejt, mos u mërzisni. Të rikthemi çik te lulkuqet mbi rëmu. Lëlu qeku je mbi rëmu. Lë fot çem profesori profe. Pse, je ke jeti? Ta jevo jeme një kjo këtë Sarajevo në sheshe. Një gjokë të tash profesori. Gironaq. O profesor. Atëre. Ti, jepi. Çfarë ja po profesor, s'kam gjë. Jo më jepi. Ata nuk e kuptuan, por ai kishte për fjalën jepi një pëllëm Shpjegoja goditse. Shpjegoja, jepi. Godet një herë. Qa është ajo më? Është një shpull profesor. Bjeri mirë. Profesori nuk ishte i kënaqur dhe Juli godet sërish. Bjeri mirë. Profesori akoma s'është i kënaqur. Ashu? Bjeri ti. 4.000 të mira. 4.000 copë. Erblini bëhet gati, heq dylbit e ti me numër 75-a, merr një tromb dhe i vërsulet. Merë po dhe pagush po e slynë, po merë. Jo. E lë kitaren dhe i vërsulet fuqishëm Julit për ta goditur me pëllëm. Po qa Fjolla bëni se mërzitet na shumë. zjut kalamar nga gjumë, më falë, më u trondite, më ngërt mortja. Hajde fotogrjesht tash. Ka dhe 400. Hajde fotogrjesht aty. Më drejtoj qik nofë në profesor. Ka nge nofa keqe, ta drejtoj deta, drejtoj qik E nofa. pak profesor. Fotogrjesht. Futu se kemi punë. Deta! Nxënë si deda pa dashje e rambi balkonin Një e fjollës. I s'jave vetë to për pronat e mia. Gjithmonë kam dashur makinë me airbag. Gjoma. Kur mërzitesh, mos qaj më të jastiku presorit. Se du jastikun të larë për ndarë të freskët, në rregull? Mra shumë profesor. Mangër të mortja presorin. Ta disti sa mbin mua që ka marrë 4 jastike, një gjokë të tash. Profesori merr masa, merr situatën dorë dhe i uzurpon studentët e tij. Futur jeshtë. Atere, shpejt. Të bëjmë gjithë gjërat e bukura që ky film ka. Ti, hajde këtu se nuk do ta qaj, ri këtu me mua. Hajde s'kam ku mbështetem. Atere. Gjo. Gati? 3, 4. Fischiato in nome scusa e ragazzi di memoria.
papritur dëgjohet një zë i çuditshëm. Fiske saste, come squilte. Oloni! E ragazzi, moi primavera. Eva! Po pastroja që i ka ljenë me falë, Ishte Loni që po pastronte nevojtoren, futet brenda. Dhe vazhdojmë, profesori i nervozuar kthehet sërish. Dëgjo profesorin. Kur të këndosh, është teksti fiskeziato, a nome squisa, ç'n si ka. Jepi një tis të leqo, fiskeziato. Se ka pagu biletën njerëzit. Që si shurgi në rast të parë. shkullore! Ej, Loni! E foli! O, Loni! Hava. Mirë na bezdis, po na bezdis kur këndojmë ne, jo kot. Na falë. Kur të fillojmë ne këndoti. Na falë. Që të themu në Loni, që dali bukur. Na falë. Gati, hajde. Loni ja futi 3, fëndës kot. 4. Fiskesato, in nome scuola. Ed è ti. Ragazzi di Profesori nervozuar. Giovenazzo! Stop! Primavera! Profesori godet ashpër Juli. E godet dhe ma ashpër. S'pushon së goditur dhe sa ta qepi gojen. Të dhëmi kjo, ha? Atere! Kalojmë dhe këngë e radhës, mos shif poshtë standit. Ti, Kosova ti të hajde këtu se syshon do të lakë. Ti si e Kosova e Shkodra, ti dhe ti, hajde këtu. Më ngërt mota personi, ku ke qenë diqeu gjithë ko? Pa tjetër që do ham një trileqe që pa pastaj. Një trileqe dhe një byrek me prosciutto. Profesor, Ti do me qepë të mote. Apo do na shohësh neve, do na filmosh. Tashi. Gati? Urdhro. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë korin e famshëm, ti do bësh atmosferën. Mirë. Pa frym, pa folur, pa asgjë. Në rregull? Beçik. Atë do bësh gjithë kohës. Atëre, ju tjerët gati me presorin? Po. Profesori afro dedës dhe godet ashpër. Gati? Deda si një krynec vazhdon bëjt njëtën gjë. Gati? Qaza? Hap dhe shalën si kur papir. Gati? Qunat? Testosteroni 1, 2, 3. Një, që qeshti? Që pava në personin? 3 leqet madhe. Qunat 1, 2, 3. Goca, thuje më me zë. Thuje më me zë. Apritu në vale fundet dhe Loni. Stop, Odeta, qa po bëmë? Po the me zë. Po nuk është ashtu, nuk është ashtu se më ngre shpirtin se na fëlliqe para miqve nga Kosova. Deda papritur i vë veremin Albanos dhe Albano merr një vrum nga Ma vure larg. veremin papritur e dëgjon dhe naratori e mori vesh. Të fillojmë dhe një herë narator në e ballau. Gati? Edhe një herë profesori e merr situatën në dorë. Thuje më me zë. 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 Pritur, stop. Profesori acarohet në mënyrë katastrofike. Rreth nga publiku këj zëdora. Dhe nervozohet gjithashtu me Lonin që nuk e bën si thot profesori. Qetësi. Mos bëko sikur të vete, nuk vete, ja shife. Kush është një zë që s'ka vesh këtu? Këno pak ti, leti se ti e bën një e di, ere ti. Këno e pak ti, bës... Thuje ma me zë, thuje ma me zë. Do këndojmë tamam pastaj në presori, do vem në karaoke të këndojmë tamam. Rregull? Këndo qik ti? Thuje më me zë, thuje më me zë. Pasë. E thua me zë për s'ke zë fare, gjo. Ju ishit gup qap. Ore, kush e bënda atë? Këndo qik ti? Hajde këtu ti, qetësi! Kush e bënda atë qatarqë? Hajde këtu ti. Hajde këtu. Hajde ti para. Ma këndo qik. Thuje më me zë, thuje më me zë. Bësë.
Loni në një moment duhet filloj të këndoj. Thoje me meze, thoje me meze. Bzet! Bzet! Thoje me meze, thoje me meze. Qetësi! Qaso katastrofë, more. Po qash kë skandal të komtanë, olla. Po si more di këtë variant të bukur dhe sa i tregove për para, more. Kush më pjendja dhe? Profesori entuziasmohet nga gjetja e tij. Kapuni për dore! Kapuni për dore! Kapuni për dore! I bën të kapën për dorë si lule bore. E kapa! Tasi, me mua. E majt në vend. E djast në vend. E majt në vend. E djast në vend. Po patët mundësi, të gjithë së bashku. 3, 4. Thuje me meze, thuje me meze. Bzet, bzet, bzet. Haj. Thuje me meze, thuje me meze. Bzet, bzet. Thuje me meze, thuje me meze. Loni entuziasmohet nga sharmi i njërës prej këngëtarëve. Profesori qesh me lot. Një dua trokitje të jashtëzakonshme për Fjolla Morina. Zonja dhe zotri, Fjolla Morina e ardhur nga Prishtina. Edi. Urdhro. I kemi përgatitur një dhuratë. As sa bukur. Surprizë dhe për ne këtu në regji. Profesori kërkon dhuratën e Fjollës, ndërkohë që ne mbështesim me një këmbë trokitje. Atë Fjolla. Hapet goja. E ngri për bis. Dhe trileqja e ka një trileqe. Thank you. Na të mirë, ky është apartamenti për ty, ka dhe pak, Saro. Na. Ky